karakterin arsyemës, ka një poksim pressing ndaj rivalve. We are going for 6 rounds. Sigurisht viktima dhe thojza të këtij stili mësimës kanë qenë Ibrahim Uzunkaya, Ralf Reimer, Jemani Reimer, Turk Uzunkaya, Ungarezi Josef Balash, Steve Crocker. Në një mjetëtorën e këti viti shpagoj humbjen e parë në karjerë, në debutimin e parë me Gjermanin Sven Hasselvun në ndeshje me 6 raunde. Pak sa më 7 lartë, 60 metra me i gjatë. 7 lartësi, a gjithë krastiqi, i qetë, nga ndeshje në ndeshje fitonë afsi të reja, zotësi përvoj. Kaja, lusim, ja urojmë edhe ta që e më binjakë në sportin e dorezave, edhe në karierë, edhe në dozën e talentit. Pra Fation Murati, bukur, synonë godijet në trup, Haji Krasniqi, jeton në Muni, qytetin Bayern, Gjermanis. Bukur, e ka stopuar rivalin Gjerman, i cili sigurisht kërkon të mbyllë ndeshjen. Para kohë, ka një stil Allah Bunker, shkoni se si kombinon akordet. Ka dalë pozicionin me këmë në majt, a që i Krasniqi, që është mëngjerosh sakt, pa një kombinim harmonios, në godijet në trupë të të duar, gangje të nga poshqë, është si specialitet me i vështirë për boksirët, a je ka bërë të tijen, ështu si dhe Fation Murati, i qetë shumë. Gjermani, do hojzërën është Berlines, por endë nuk ka zhuar, shikoni, kërkon të vejë në gjumë Haji Krasniqi dhe pastaj të japi një godit e gangjë, përdormi gangjat për të dy krat, gangjat ansore. Rivali Berlines për shkujtuar vonë të zbu superioritetin e tukshëm në randin prolog të Haji Krasniqit. Shikoni sa bukur në pjesë përfame të kostumit ka Shqiponjen. Bukur ka shpërthyer një kombinimi shpejt i vetëtim, ka Shqiponjen dy krenare, i zgjuar, ka kombinuar në mënyrë të patriotike Shqiponjen e shqiptarve dhe flamurit, simbolit e Kosovës tashmë si një vendi pambarur. E ka të vendosur, i ka humbur, i ka prishur ekuilibrin. E pra kjo është Krasniqi dhe ka në krah Fation Muratin. Është gjithë të rikë në rolin e trajnjerit të dytë. E që të gjithë shme. Nuk ka bërës dush, ka fshirë tjersën. Ma dje shkujtuar të marrë dhe Bejgjin për të njitur në rolin e trajnjerit të tretë. Nuk thamë kohë të janë si vlezër, binjak. E që të gjithë shme, ku e gjenë të vitalitetë Fation Murati, këtë qëtësi, pas i fitorje të bukur për të mbajtur mand, e ka haruar atë lumëturit dhe shëngjitë në ringë për të mbështetur mikro e ti me të ngusht, patriotin nga njëti gjak, Haji Krasniqi, nga i cili dhe mëson
në duelet fare janë në një peshë. Randi 2. Bukur i përgjigjet edhe Perlinezi me një mëmër të vështirë të gjatë. Ose Nigar Adi Kastici shpërda bukur goditjet. Adi goditja prejda është pak sa tru prish për peshën gjysë në të rënd. Ka bërë histori Roy Jones, Antoni Tarver, Glenn Johnson, ta shpër dhe Gjoje Kalzage që më poshti Roy Jones, Vëlsiani, po bërë histori dhe Elvir Murici, që një anartë të ndeshë dhe Manchester, me shkampion e botës anglezi në Clinton Woods, pas neshës historike me Anton Tarver, kampion e botës që fitoj me vështirësi. E bukur Kastici, ka shpërfyër, shtë vështirë, të ndjekish goditit e shpejta, komplekse, në trupë dhe në kokëve të drejta, nësoj shikoni, pak sa me një delë, të repë shqiptari, i ka këthyër rest, arrestin. Perlinezi di cili bokson në shpinë e ti, por për sa duket e ndjen, setra ti e ndjen që është në poshtur nga shqiptari Haji Krastici. Edhe në raundin e dytë është zgjuar pak ndryshe nga raundi parë. Gjemani oj snoker. Randi dytë, i reptë në me shumë adrenalin, më tepër shtrydhë temperatura në sajtë të një zgjimit të boksierit Perlinez. Sërish Kastici, ka shpërthyr në kombinim të gjatë, e ka përsëritur, ka rëngongu, e kam pëllur raundin e dytë.